Në zonës përshëndetje, tema e sotme është kategoritë gramatikore të përemrave. Pra do ndalemi në disa nga kategoritë gramatikore të përemrave. Dim që në gjuhën shqipe ka shumë përemra, dhe përemri në përgjithësi tregon sende apo frymor në mënyrë të pacaktuar. Le të shohim llojet e tyre. Përemri vetor. Unë, ti, ai, ajo, ne, ju, ata, ato. Përemrat dëftor. Ai, ky, kjo, i till, i këtill. Përemri pronor. Im, jote, yn, juaj. Përemra pyetës. Kush, cili, që, çfar, sa, i sati, se. Përemrat lidhor. Që, i cili, çka, kush, që, çfar. Përemra të pacaktuar, dikush, njëri, çdo, diçka, askush, dhe përemri i fundit, përemri vetvetor, vetja, vetvetja. Fillojmë i shohim me radhë veçoritë gramatikore të përemrave vetor, të përemrave në përgjithësi, por konkretisht të përemrit vetor. Çfarë tregon përemri vetor? Përemri vetor është përemri që tregon veta të ndryshme. Ka tri veta në njëjës dhe në shumës, në numrin njëjës unë, ti, ai, ajo, dhe në numrin shumës ne, ju, ata, ato. Tham që tregojnë veta të ndryshme, po çfarë tregojnë konkretisht veta e parë, e dytë dhe e tretë? Veta e parë, unë dhe ne, pra dhe njëjës dhe shumës, tregon folësin, ose një grup folësish. Veta e dytë, ti apo ju, tregon bashkëbiseduesin, ju, një grup bashkëbiseduesish. Dhe veta e tretë, ai, ajo, ata, ato, tregon personin apo një grup personash që nuk përfshihen në bisedë. Gjithashtu, veta parë dhe e dytë përdoren si për njerëz ashtu dhe për sende, ndërsa veta e tretë përdoret vetëm për njerëz. Gjithashtu duhet shtuar që veta parë dhe e dytë, si njëjës dhe shumës, nuk e kanë kategorinë e gjinisë. Kategorinë e gjinisë e ka vetëm veta e tretë. Ai, ajo për vetat e njëjësit, e tretë njëjës, dhe ata ato për vetën e tretë shumës. Tham që për emri vetor ka disa kategori gramatikore. Ka vetë, ka numër dhe ka rasë. Le t'i marrim me radhë. Kategoria e rasës shtrihet në të trija vetat, do thotë të trija vetat kanë rasa. Dhe gjatë lakimit, ne kemi thënë dhe në orë të tjera, pra gjatë lakimit të përemrave vetor, vëmë re që në rasën danore dhe kallëzore, përemri krahas trajtës së tij të plot, shfaqet dhe me një trajtë të shkurtër, pra shoqërohet me një trajtë të shkurtër, neve na. Forma e plotë e përemrit është neve dhe na është trajta e shkurtër. Gjithashtu atë e, atë është forma e plotë e përemrit, ai apo ajo dhe eja trajta e shkurtër. Gjithashtu rasa danore dhe kallëzore mund të përdoren dhe me parafjalë. E shohim në këto fjali. U habita prej tyre. E kemi përemrin të përdorur në rasën rridhore, pra u habita prej atyre ose prej tyre. Çfarë ndodh kur bashkohen dy trajta të thjeshta, pra të shkurtra të thjeshta të përemrit vetor? Kemi thënë që të gjitha trajtat e shkurtra të rasës danore bashkohen me një trajt të shkurtër të rasës kallëzore, pra me trajtën e shkurtër të kallëzores veta e tretë njëjës dhe po ashtu të gjitha bashkohen me trajtën e shkurtër kallëzore shumës dhe në këtë mënyrë na formohet një trajtë e shkurtër e bashkuar. Pra trajta e shkurtër e bashkuar formohet nga bashkimi i një trajte të shkurtër të danores me një trajtë të shkurtër të kallëzores. I marrim me radhë si janë formuar trajtat e shkurtra të bashkuara. Trajta e shkurtër e bashkuar ma është formuar nga trajta e shkurtër më plus trajtën e shkurtër e. Ta është formuar nga trajta e shkurtër të, pra ty të, plus trajtën e shkurtër e. Trajta e shkurtër ja është formuar nga trajta e shkurtër i me trajtën e shkurtër e. Gjithashtu, na e është formuar nga na, neve na,
k atë e pra plus e. Trajta jua është formuar nga trajta ju e danores plus e trajta e kallëzores, njëjës. Dhe trajta ua është formuar nga trajta e shkurtër u, pra atyre u, plus trajtën e shkurtër e k atë e. Trajtat mi ti me apostrof, të cilat shkruhen duhet të gjithmonë me apostrof, janë formuar nga trajta m, kujt mua m, k ato i. Pra kemi rastin kur trajtat e dhanores, e shkurtra të dhanores, bashkohen me trajtën e kallëzores së vetës së tretë numri shumës. Pra gjitha këto trajta, po ta shohim me kujdes, janë formuar nga bashkimi një trajte të dhanores me trajtën e shkurtër të kallëzores k ato i. Pra kështu formohet një trajtë e shkurtër e bashkuar. Kjo përsa i takon përemrit vetor. Shkojmë në një përemër tjetër, të përemrit dëftor dhe shohim gjithashtu disa veçori gramatikore të këtij përemri. Çfar tregon përemri dëftor? Pra cili është kuptimi i tij? Përemri dëftor tregon frymor apo sende dhe tipare pranë ose larg këtyre. Të tillë përemra janë: ky, kjo, ai, ajo, dhe këto përemra dëftojnë ose veçojnë një send apo një frymor nga të tjerët. Përemrat të tjerë dëftorë si i këtill dhe i atill tregojnë tipare. Përemrat ky, kjo, këta, këto përdoren për të treguar sende, më falni, për të treguar persona që ndodhen pranë ose larg folësit. Përemri ai, ajo, ata, ato përdoren për të treguar persona ose sende larg folësit dhe i atill, i këtill, i till për të treguar tipare sendesh që ndodhen larg ose afër folësit. Këtu duhet treguar kujdes me përemrat ai, ajo, ata, ato, pasi këto katër përemra ne i kemi parë si përemra vetor. Po si do të veprojmë për të mos i ngatruar me përemrat dëftor? Këto përemra, pra përemrat e vetës së tretë, njëjës dhe shumës, si vetor, ai, ajo, ata, ato, do të jenë vetor kur, së pari, ato zëvendëson një emër apo përemër të përdorur pak më parë, si në fjalin, nxënësit erdhën. Emrin nxënësit ne mund ta zëvendësojmë me një përemër vetor. Mund themi ata erdhën. Në këtë rast, përemri ata pa më dyshje është përemër vetor dhe jo përemër dëftor. Vazhdojmë me tutje. Dhe gjithashtu, pra, së pari do jetë përemër vetor kur zëvendëson një emër apo përemër të përmendur pak më parë, dhe së dyti, kur përdoren pa anë nistore, pra pa anë e fillimit. Kemi thënë gjatë lakimit të përemrave vetor që përemrat e vetës së tretë, ai, ajo, ata, ato, mund të përdoren dhe pa anë nistore, në rasën kallëzore dhe në rasën rrjedhore. Deshi të qëndronte me ta. Në fakt, mund ta përdornim edhe me anë e fillimit, pra deshi të qëndronte me ata. Në këtë rast, pra kur ne heqim anë nistore, kemi të bëjmë me një përemër vetor dhe jo me përemër dëftor. Po kur këta përemra, pra përemri ai, ajo dhe ata ato, do jenë përemra dëftor dhe jo përemra vetor? I kemi paraqitur dhe i shtjellojmë së bashku. Kur mund të zëvendësohen me një nga përemrat dëftor? Ky, kjo, këta, këto. Si në fjalin e më poshtme. Që janë ata? Përemrin ata mund të zëvendësohen me përemrin dëftor këta. Që janë këta? Në këtë rast, themi që ky përemër, pra përemri ata, është përemër dëftor dhe jo vetor. Së dyti, kur ato përcaktojnë një emër, ai njeri s'kishte fjalë. Në grupin emëror ai njeri, kemi këto dy përbërës të grupit. Njeri është bërthama e grupit, pra fjala kryesore që drejton grupin, dhe ai është përcaktor. Pra, kur përemri ai është në rolin e përcaktorit, pra shoqëron një emër apo një përemër, atëherë është përemër dëftor dhe jo përemër vetor. Së treti, do jetë përemër dëftor dhe jo vetor kur shoqërohet me ndajfolje. Ata atje po punojnë. Vëmëre që përemri ata është i shoqëruar nga pas me ndajfoljen e vendit atje. Dhe, së fundi, kur ndiqen nga një fjali e varur përcaktore, lidhore, si
Ajo që kishte ngjarë nuk ishte as pak e mirë. Këtu kemi të bëmi një fjali të përbërë me dy pjesë. Ajo nuk ishte as pak e mirë pjesa kryesore e fjalisë dhe që kishte ngjarë është pjesa e nënërnditur. Në këtë rast, përemri ajo është përemër dëftor dhe jo përemër vetor. Kthehemi tek përemri pronar. Çfarë tregon përemri pronar? Përemri pronar është ai lloj përemri që tregon që një send i takon një vete të caktuar. Në grupet emërore, shtëpia ime, fjala ime është përemër pronar, tregon pra një pronë. Djali yt, librat e tij, yt dhe ti janë përemra pronar. Po çfarë veçorish gramatikore ka përemri pronar? E kemi marrë dhe këtë përemër si të gjithë përemrat e tjerë vit pas viti dhe besoj që nuk ka asgjë të pakuptueshme rreth veçorive gramatikore të këtij përemri. Ka vetë, ka gjini, ka numër, ka dhe ras. E marrim vetën dhe e shtjellojmë çfarë tregon ky përemër në secilën nga vetat, vetën e parë, vetën e dytë dhe vetën e tretë. Përemri i vetës së parë, pra pronori i vetës së parë, tregon që prona, një pronë e caktuar, i takon folësit. Im, ime, e mi, e mia. E përdorim në këtë mënyrë kur prona më takon mua, pra që jam veta e parë dhe jam folësi. Përemrat pronor të vetës së dytë tregojnë që prona i takon bashkëbiseduesit, pra bashkëfolësit apo dëgjuesit. Yt, jote, e tu, e tua janë përemrat të vetës së dytë. Dhe përemrat pronor të vetës së tretë tregojnë që prona i takon dikujt tjetër që nuk ndodhet pranë, pra nuk merr pjesë në bisedë. E ti, e saj janë përemra pronor të vetës së tretë. Përveç përemrave pronor, përdoret ndonjëherë edhe përemri vetvetor, që i takon vetës së tretë. Po kur do të përdoret përemri vetvetor? Do përdoret vetëm në ato raste, kur nga konteksti i fjalis kuptohet që prona i takon kryefjalës. Pra, kryefjala është në rolin e pronarit të diçkaje. Djali u ul në bankën e vet. Nuk kemi thënë në bankën e tij, pasi nga konteksti kuptohet që djalit i takon banka, pra banka është e djalit. Dhe djali në këtë rast në fjali është në rolin e kryefjalës. Po çfarë veçorish ka përemri pronor? Fillimisht e nisim me gjininë. Përemri pronor ka dy gjini, gjininë maskullore dhe gjininë femërore. Si formohet gjinia femërore e përemrave pronor? Ndoshta me njëherë në mendje, na vjen rruga e formimit të kësaj gjinie të përemrit pronor. Mund të ketë të njëjtën trajt, të njëjtën formë, pra si gjinia maskullore. Libri juaj, fletoria juaj. Vëmre që përemri pronor në këtë rast, juaj, juaj, edhe pse njëri është në gjininë maskullore dhe tjetri në femërore, kanë të njëjtën formë. Pra kjo ishte mënyra e parë. Së dyti, duke ndryshuar vetëm nyjen e ti, si në përemrin, i ti, e ti, janë njëri përemër i gjinisë maskullore dhe tjetri i gjinisë femërore. Ka ndryshuar vetëm nyja, nga i, e. Së treti, duke i shtuar gjinisë maskullore mbaresat e dhe a. Im, ime, ka marrë mbaresën e tu, e tua, ka marrë mbaresën a, pra në gjininë femërore. Dhe së fundi, me trajt të rësisht ndryshe nga gjinia maskullore. Yt, jote, vëllai yt, motra jote. Këto dy përemra, njëri gjinisë maskullore dhe tjetri i dyti gjinisë femërore, kanë formë të rësisht të ndryshme. Pra, kjo ishte gjinia e përemrave pronar. Ndalimi në një tjetër veçori, te numri i përemrit pronar. Përemri pronar përdoret si në njëjës, ashtu dhe në shumës, pra ka dhe numri njëjës dhe shumës. Libri im, përemri im është një përemri i numrit njëjës, dhe librat e mi, apo libri ynë, librat tanë, e mi, ynë apo tanë, janë përemra pronor të
numrit shumës. Gjithashtu, për emri pronor ka ras, do thot lakohet, në 5 rasat e gjuhës shqipe dhe gjatë takimit pa dyshim pëson ndryshime në form. A i lakohet bashk me emrin që shoqëron dhe ndryshojnë form të dy gjatë këti lakimi. Libri ytë në emërore i e librit tënd, librit tënd, librin tënd prej librit tënd. Po t'jemi të kujdeshëm, me njëherë e vëmre ndryshimin në form, si të emrit, ashtu dhe të përemrit pronor që shoqëron emrin përthamë. Kur përdoret me emrat e farefisnis, sepse ndodh shpesh të përdoret në mënyrë të tillë, atëherë përemri pronor del para emrit përtham, si në këto raste. Im bir, yt at, yt motor. Në këto grupe emërore, emri përtham qëndron pas dhe i paravihet përemri pronor. Vazhdojmë me një tjetër përemër, pra e mbyllëm me përemrin pronor dhe ndalemi te përemri pyetës. Që janë përemrat pyetës, pse shërbejnë ata? Përemrat pyetës janë ato përemra me anë të cilëve pyetet për frymor, për sende, për sasi, për tipare, për përkatësi e kështu me radhë. Përemrat pyetës kush, cili, që, çfar, sa, isati dhe se. Këto përemra ku përdoren? Përdoren në fjalit pyetëse të drejta dhe të shdrejta. Të drejta janë ato fjali të thjeshta ku intonacioni pyetës ruhet deri në fund të fjalis. Dhe pyetëse të shdrejta janë fjali të përbëra, tek të cilat intonacioni pyetës deri në fund humbet, pasi intonacion pyetës ka vetëm njëra nga pjesët e fjalis. Le ta shohim nëpërmjet shembujve, një fjali pyetëse të drejtë dhe një të shdrejtë. Ç'po mendon? Kjo është një fjali pyetëse e drejtë. Në këtë fjali kemi të përdorur përemrin pyetës që me apostrof. Besoj që nuk është e nevojshme të themi që çdo fjali pyetëse e drejtë ka shenjën e pikpyetjes në fund. Nuk e di cilin libër të marr me vete. Kemi përemrin pyetës cilin që është përdorur në një fjali pyetëse të shdrejtë. Dhe si që shohim, fjalia në fund ka shenjën e pikës. Pse? Sepse intonacion pyetës ka vetëm njëra pjesë e fjalis, pra pjesa e varur, cilin libër të marrë me vete, nërsa pjesa tjetër, pjesa kryesore, nuk ka intonacion pyetës, pra ka intonacion dëftor. Çfarë veçorish kanë përemrat pyetës? Ata mund të jenë të ndryshueshëm dhe të pandryshueshëm. Pra, ka përemra pyetës të cilët e ndryshojnë formën e tyre gjatë përdorimit në fjali dhe të tjerë që nuk ndryshojnë gjatë përdorimit në fjali. Të ndryshueshëm janë kush, cili, sa, isati. Dhe të pandryshueshëm që me apostrof, çfar dhe se. Po si ndryshojnë, çfar ndryshojnë? Ndryshojnë në numër, në gjini, në ras, le t'i shohim me radhë. Përemri kush ndryshon në ras, lakohet, kush i e kujt, kujt, kë në kallëzore, prej kujt në rasën rrjedhore. Pra shohim që është një përemër që gjatë vendosjes në rasa e ndryshon formën e tij. Përemri cili ka gjini, numër dhe ras, cili në gjininë maskullore, cila në gjininë femërore. Në numrin njëjës cili për maskulloren dhe cilët për shumës. Dhe në ras, mjafto të fillojmë të lakojmë dhe vëmre që ai lakohet pra ndryshon. Përemri sa ka vetëm ras, nuk ka gjini numër, por ndryshon vetëm si pas rasave. Isati ka gjini dhe numër, isati për gjininë maskullore dhe esata për gjininë femërore, po kështu lakohet, pra pëson ndryshime në ras. Përemrat se, që dhe çfarë nuk ndryshojnë formë, do të thotë që janë përemra pyetës të pandryshueshëm, që shërbejnë për të pyetur për shkakun, për llojin e materialit, për mjetin e tjerë. Pra këto ishin përemrat pyetës. Kthehemi tek përemri lidhor. Ç'është përemri lidhor? Cili është kuptimi i tij? Pra pse shërben ai? Përemri lidhor është ai përemër që lidh një fjali të varur përcaktore me një gjymtyr të një fjalie tjetër. Përemrat lidhor janë
që, i cili, çka, kush, që me apostrof dhe cili. Por ndër më të përdorshmit duhet theksuar që janë dy përemrat e parë, që dhe i cili, të cilët janë të barazvlefshëm me njëri tjetrin. Do të thotë, ne mund t'i zëvendësojmë shpesh me njëri tjetrin. Marrim dhe shohim së bashku këtë fjali, pra shohim si është përdorur përemri lidhor në një fjali. Merre librin që kërkove. Tham që përemri lidhor lidh një fjali të varur përcaktore ose një pjesë të varur përcaktore me një gjymtyrë të një fjalie tjetër, pra me një gjymtyrë të një pjese tjetër të fjalisë së përbërë. Merre librin është pjesa kryesore e fjalisë, e emërtojmë, dhe që kërkove është pjesa e varur. Çfarë vëmë re? Që për emër lidhor që, që është pjesë në pjesën e nënrenditur përcaktore, lidhet me një gjymtyrë në pjesën kryesore në rastin tonë, me gjymtyrën librin, dhe këtë gjymtyrë me të cilën lidhet drejt për drejt pjesa e nënrenditur përcaktore, apo për emër lidhor, e kemi quajtur paraprijës. Po me se ose me gjymtyrë apo pjesë kryefjale mund të shprehet të ndërtohet një paraprijës. Një paraprijës mund tjetë një emër si në rastin që ne pam, pra librin, e gjeta materialin që kërkonte. Në këtë rast, paraprisi është emri materialin. Mund të jetë një përemër. Më në fund e binde dhe ti që je aqë këmgullës. Në këtë rast, paraprisi është përemri vetor ti. Gjithashtu, një paraprijës mund tjetë grup emëror, mora notat e provimit që prisja prej kohësh. Përemrin lidhor e kemi në krye të pjesës së nënrenditur përcaktore që prisja prej kohësh, dhe paraprisi që ndodhet në pjesën kryesore është grupi emëror, notat e provimit. Dhe së fundi, mund tjetë pjesë kryesore që i paraprin pjesës së nënrenditur përcaktore. Le të vi, kush të doj. Le të vi, është pjesa kryesore e gjithë fjalisë së përbërë dhe kush të doj është pjesa e nënrenditur përcaktore, që paraprihet nga përemri lidhor kush. Përemri i pacaktuar. Përemri pacaktuar tregon sende apo frymor në mënyrë të pacaktuar. Ja disa prej tyre. Dikush, njëri, asnjë, diçka, tjetër, gjithë, një farë, gjë kafsh, e kështu përemrat të tjerë, sepse numri tyre është i madhë. Përemrat e pacaktuar janë, ose mund të përdoren. Përemra që përdoren, ose që të regojnë vetëm frymor, kush, dikush, askush. Përemra që të regojnë vetëm sende, gjë, gjë kafsh, diçka, dhe për emra që të regojnë frymor dhe njëkohësisht sende, një, njëri, ndonjë. Dhe veçorit gramatikore të për emrave të pacaktuar varen nga mënyra e formimit të tyre. Le të ndalemi në disa nga për emrat e pacaktuar. Të gjithë ka gjini, të gjithë të gjitha, dhe lakohet. Njëri tjetri, ndonjëri dhe të tjerë kanë gjini dhe lakohen. Njëri, gjini mashkullore, njëra në gjinin femërore. Tjetri mashkullore, tjetra femërore, e kështu me radhë. Pra, edhe lakohen përveç gjinis. Dhe pjesa më e madhe e përemrave të pacaktuar nuk ndryshojnë gjatë përdorimit. Dhe të tillë që nuk ndryshojnë janë diçka, gjë kafsh, gjë send, çdo, shumë, pak, gjë. Ne folëm për përemrin lidhor. Mirë po, jemi mësuar shpesh që me përemrin lidhor ose si përemrat lidhor të shohim vetëm përemrin që dhe i cili dhe jo përemrat të tjerë. Kur këto përemrat të tjerë që unë përmenda në shembujt më lartë, kush, çka, cili e tjerë, do jenë përemra lidhor. Përemri që nuk ka veçori gramatikore, do të thotë nuk e ndryshon formën e ti gjatë përdorimit në fjali. Përemri i cili ka numër, gjini dhe ras, dhe unë fola më parë për përemrin i cili. Ndërsa, përemrat të cilët duat t'i theksoj, kush, cili, që më apostrof, qfar, do të dalin si përemra lidhor,
vetëm kur përfaqësojnë dy përemra njëkohësisht, pra kur ato zbërthehen ose shpërbëhen në një përemër lidhor dhe një përemër dëftor, ose në një përemër lidhor dhe një përemër të pacaktuar. E shohin nëpërmjet shembujve. Kush shpejtoi fitoi. Në këtë rast përemri kush është përemër lidhor? Nuk është pyetës pra, sepse shpesh ne mund ta ngatërrojmë me përemrin pyetës. Pse është lidhor? Sepse ky përemër shpërbëhet, pra mund të ndahet në dy përemra të tjerë. Ai që shpejtoi fitoi. Është ndarë në këtë rast në një përemër lidhor dhe një përemër dëftor. Po kështu, thuaj çfarë të duash. Çfarë? Jemi mësuar ta shohim si përemër pyetës, por në këtë rast është përemër lidhor. Pse? Sepse ai shpërbëhet në dy përemra të tjerë. Thuaj atë që të duash. Pra, është përbër në përemrin atë përemër dëftor dhe në një përemër lidhor. Përemri dallon nga lidhëzat, sepse shpesh ne mund ta ngatrojmë dhe me lidhëzat, sepse jo vetëm lidh dy pjesë fjalie, por njëkohësisht mund të lidh dhe gjymtyr fjalie. Si në këtë fjali, merre librin që kërkove. Në këtë rast, përemri lidhor që ka lidhur dy pjesë fjalie. Në këtë rast, që-ja jo vetëm që ka lidhur pjesët e fjalisë, por luan dhe rolin e një gjymtyre më vete, është në rolin e kundrinorit të drejt. Pra, librin që kërkove. Pra, kur kemi përemër lidhor, jo vetëm kryen funksionin e një fjale lidhëse, por është dhe gjymtyrë më vete si të gjitha gjymtyrët e tjera në fjali. Përemri vetvetor. Çfarë tregon ose çfarë kuptimi ka përemri vetvetor? Është përemër që tregon vetën që njëkohësisht është dhe vepruese dhe pësuese në të njëjtin veprim. Përemrat vetvetor janë vetja dhe vetvetja. Ata lakohen, pra mund të lakohen e kanë kategorinë e rasës, lakohen si një emër femëror njëjës në trajtën e shquar. Së dyti, në të pashquarën përdoren vetëm në kauzore me parafjalë, pra kur janë në trajtën e pashquar, ato mund të përdoren vetëm në rasën kauzore me një parafjalë përpara, si në këto përdorime, me vete, për vete, dhe struktura e tyre është si një emër i gjinisë femërore me tingullin fundor e. Pra ngjan është një përemër që ngjan me emrat të gjinisë femërore dele delja, si vete vetja, e kështu me radhë. I përmbledhim së bashku këto njohuri rreth përemrave të gjuhës shqipe, që janë shumë, me veçoritë më të rëndësishme të tyre, me kategoritë gramatikore më të rëndësishme të tyre. Pra, përemri tregon në mënyrë të përgjithshme sende, frymor apo sasi të pacaktuara. Ai mund të jetë vetor, pronor, dëftor, pyetës i pacaktuar, lidhor dhe vetvetor. I marrim me radhë përemrat dhe gjërat më të rëndësishme të tyre. Përemri vetor ka tri veta, dy numra dhe lakohet. Gjatë lakimit nuk harrojmë që në dhanore dhe kauzore përemri shoqërohet dhe nga trajta e shkurtër e tij. Përemri dëftor përgjithsisht është i ndryshueshëm dhe ndahen në përemra që tregojnë për nga afër folësit ose për nga larg folësit. Përemri pronor tregon pronën sipas vetave. Ka vetë, numër, gjini dhe ras. Përemri pyetës shërben për të pyetur për frymor, sende, radhë, tipare, sasi e kështu me radhë. Kush, cili, isati janë të ndryshueshëm dhe përveç tyre ka dhe përemra pyetës të pandryshueshëm, se, që me apostrof dhe çfarë. Janë përemra pyetës të pandryshueshëm. E shtuam, tha më parë që përdoren në fjali pyetëse të drejta dhe fjali pyetëse të shdrejta. Përemri lidhor, lidh një pjesë të nënrënditur përcaktore me një gjymtyr të një pjesë tjetër. Kjo pjesa tjetër ndoshta është pjesë kryesore, mund tjetë dhe nënrënditur, nuk ka shumë rëndësi.
pra lidh të pjesën e renditur me gjymtyrën e një pjese tjetër. Është njëkohësisht dhe gjymtyrë fjalie, pra është si të gjitha gjymtyrët e tjera në fjali. Zakonisht mund të jetë në rolin e kryefjalës të kundrinorit të drejtë. Përemri i pacaktuar tregon sende dhe frymor në mënyrë të pacaktuar. Disa prej tyre, apo mund të themi shumë prej tyre, janë të pandryshueshëm, nuk e ndryshojnë formën gjatë përdorimit në fjali. Dhe së fundi, e mbylli me përemrin vetvetor. Tregon vetën që është dhe vepruese dhe pësuese të njëjtit veprim. Takohemi së bashku orën tjetër.